Përshëndetje dhe mirë se erdhët në puntatën e radhës të Star Trend. Sot do flasim për librin, do shohim botën në sytë e një shkrimtari. Dhe kam derin dhe knacin të kemë në studio. Vaka Bler, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje dhe të falenderoj shumë. Për... Sot do flasim për librin e ri që ju keni nxjerr tashmë. Po. Si titullohet? Libri i ri titullohet Të tre mbjetet. Edhe është një libër që në bazë ka letër këmbimet me 12 gjeni nga bota, mund themi. Fillon me Migjenin, që unë e konsideroj normalisht gjeni edhe për ne shqiptarët, po edhe për botën, për vetë problematika që ai sjell në shkrimet e tij, në poezitë e tij, në poemat e tij edhe vazhdojnë pastaj me Veronica Francon edhe me personalitete tjera si letër këmbime me Da Vinci-n, me Dante Alighieri-n, me shqiptarin e njohur Muhammed Aliun që ka themeluar Egjiptin modern, pashajin e famshëm. Edhe kam gjetur këtë shkëmbim letrash si një mënyrë për të shfaqur tamam atë që thatë edhe ju, botën në sytë e mi, po edhe në sytë e çdo lexuesi ose në të ardhmen edhe ndonjë shkruesi tjetër. Po pse pikërisht zgjodhe këtë të them temë, ta quajmë një temë të caktuar të librit tuaj? Letërkëmbimet me 12 gjenit, ose më saktë 11 gjeni janë, edhe këto 11 gjeni janë nga e shkuara. I 12-ti është diçka mes fictionit edhe asaj që normalisht shpresojmë ne që të vi, që është i kulluari, përmbyllet me të 12-tin që është i kulluari, dhe që supozohet që do jetë gjeniu i së ardhmes. Edhe e kam zgjedhur këtë letërkëmbim për të cilë tamam ato shqetësimet që i prekin qoftë shqiptarët, qoftë edhe njerëzit e ndryshëm nga bota. Shqetësime mbi dashurinë, shqetësime mbi politikën, shqetësime mbi propagandën, shqetësime mbi vetë filozofinë, ose për shembull me Freudin, në letërkëmbimet me Freudin, unë kam bërë, domethënë, një letërkëmbim në thonjë za debat me të, duke pyetur për shembull për çështjet që kanë lidhje me psikoanalizën, që kanë lidhje me teoritë e tij që unë nga këndvështrimi im si shkrimtar i shoh deri diku edhe filozofike. Po, teoritë e tij. Cili mendon që është secili gjeni, secili gjeni domethënë që është këtu sjell atë të bukurën ose të veçantën ose konfliktin, sepse janë letër këmbime që njëkohësisht shkojnë edhe me dashamirësinë e miqve që shkëmbejnë letra, aty ka edhe dashamirësi, po aty ka edhe konflikt. Cili ka qenë konflikti më i madh që ka realizuar në libër mes këtyre të 12-ve? Konflikti më i madh është me Freudin, ndoshta sepse i kërkoj llogari për shembull në lidhje me kompleksin e Edipit, përpiqem që ta ngacmoj pse zgjodhi pikërisht që nga një tragji e Sofokliut ai merr dhe argumenton për shembull një teori ti psikoanalitike, duke mos qenë dakord as nga këndvështrimi psikoanalitik me Freudin, duke bazuar mbi këndvështrime të ndryshme edhe shkencëtarëve tjerë të fushës. Duke qenë konflikt me të, edhe unë i jap të drejtë vetes që ta pyes pse e zgjodhi për shembull një tragjedi që është shumë e bukur e Sofokliut dhe që sjell mesazh shumë të rëndësishëm. Ai e merr si spunto dhe e ndërton një këndvështrim të tij psikoanalitik që siç thash, edhe unë edhe normalisht bazuar mbi shkencëtarë të tjerë si jemi dakord. Por prap ka edhe me Freudin, pavarësisht konfliktit që kam me të, ka atë dashamirësinë edhe në shkëmbimin me letra me ta ose kur më kthen përgjigje Freudi e kthen me dashamirësi, madje ja jap të drejtën vetes si shkrimtar që ai të më japi një përgjigje që edhe mua më le të kënaqur, domethënë si lexues edhe si shkrues, se qëllimi ka qenë që kur të shkruaj ta vej edhe veten në pozicionin e një lexuesi të mirë. Po. Edhe
këtu përplasin gjitha çështjet tek pjesa e idejës, pjesa e ideve kontradiktore, më shumë se sa tek lëvdrata të mëdha. Atë ka lëvdrata, ka dashuri. Po cili është stili që ti ke pas ke realizuar në këtë libër? Këto quhen epistolare imagjinare, domethënë futen tek proza. Është gjinia veçante e prozës, epistolare imagjinare edhe. A është e vështirë që të realizohet ky lloj stili në të shkruar? Në qoftë se ke çfarë të bisedosh me personazhet ose me gjenit në këtë rast, mendoj që nuk është e vështirë. Ngelet po normalisht edhe një farë deli personali çdo kujt që mund ta bëjë në të ardhmen ose që ka të bëjë një dashuri për letërsinë. Në momentin që e ke dashurinë për letërsinë, mund të gjesh ato elementet e duhura që të bësh një letër këmbim të këndshëm. Mendoj që e kemi realizu. Momentin që ti vendose ta shkruash këtë libër, normalisht që duhen edhe gjetur bashkëpunëtorët. Ishte vështirë për ty? Ka qenë vështirë për gjetur edhe bashkëpunëtorë, po normalisht edhe supportin se sot bota librit ka ato vështirësitë e veta, domethënë. Tek ne shkrimtarët ngelet sfidë edhe për gjetë bashkëpunëtorët, tek ata që do konsultohesh, tek ata që do ta botojnë edhe normalisht kam tentuar në shumë vende edhe me shumë njerëz për të gjetë bashkëpunëtorët më duhur, por mund të them që kam gjetur një bashkëpunim të mirë, duke fillu edhe me ata që jam konsultuar edhe që më kanë ndihmuar, qoftë edhe ata që kanë dhënë suporte financiare që e zbusin atë merakun e shkrimtarit për ta nxjerrë cili botim, se shkrimtari ka gjithmonë atë merakun që okay, po financoj edhe po nxjerr një libër, po a do më këmbehet? Si a është e vështirë që të gjesh një financues, le të themi, që ta nxjerrë gjithë punën tënde tek lexuesit? Varet, dhe më thonë të duhet, është sigur që të duhet një farë përpjekje dhe një farë pune, në thojza, qoftë edhe me miqtë, për të ja shprehur edhe idenë edhe atë shfarti e duke përgatitur, që edhe ata të besojnë se vërtet se që e duke nxjerrë, dhe më thonë, në momentin që mund të besojnë tek vepra jote, ose në momentin që shohin një farë benefiti përveç miqësisë edhe dashamirësisë për lehtësi, është më e lehtë, por edhe miqësitë edhe kujt ja ke treguar të parit, ose kujt ja ke thënë idenë? Këto kanë faktikisht kanë nisë krejt spontan. Nisi një letër këmbim me Migjenin pasi kisha lexuar një libër tjetër të tillë me epistolare imagjinare të shkrimtarit Agim Baçi. Duke u nisur nga ai libër, mora së punë edhe të shkruaj një letër këmbim me Migjenin lidhje me shqetësimet e rinisë sotshme edhe në lidhje me mjerimin, po jo vetëm mjerimin si varfëri ose financat, mjerimi i përgjithshëm i shoqërisë. Edhe duke u nisur nga aty, duke shkëmbyer ato idetë mia me Migjenin, normalisht unë thash ok, postova në rrjetet sociale. Duke u nisur nga aty, bashkangjita edhe autorin nga ku mora të spunto, edhe pata një telefonat prej ti, edhe tha, vaka, tha, mendoj që atë letra është shumë e bukur, tha, ka nevojë për ato redaktime, se normalisht ishte e pare publikuar në rrjete sociale edhe kështu. Edhe ta sugjeroj që ta publikosh diku. Edhe kur mora një vlerësim tillë, atëherë mora spunto dhe thash, ok, do gjej edhe disa personazhe të tjerë edhe fillova ta mendoj në afatgjatë për bërë një libër faktikisht, edhe pse nuk kishte fare në planet e mia. Sepse duke e botuar thjesht në një revistë ose në një gazetë, mu duk sikur e zvogloja atë shqetësimin tim. Edhe letër këmbimi me Migjenin. Sepse tek Migjeni, për shembull, kishte shqetësime që normalisht na prekin gjithëve. Qoftë edhe me Migjenin diskutojnë lidhje edhe me aspektin politik që shpesh atë mund ta akuzojnë gjoja si majtist ose si një komunist i të ardhmes, ndoshta po të kishte jetu, edhe kam dashur ta zhvesh nga disa mite që njerëzit ja dedikojnë personazheve,
Po sa edhe... këto desh që ta realizoje, gjithë këtë libër? Ka një vit e gjysë që faktikisht është vënë fjala e parë e këtij libri me Megjenin, po kishte një farë në një periudhë shumë të shkurtër, faktikisht është bë pjesa më e madhe e punës, ndoshta për një muaj e gjysë, dy muaj u bë e gjithë totali punës, por pati një fjetje. Ajo baza e parë e materialit pati një fjetje disa mujore, nuk e ngacmova, nuk e preka, e lash si bukuroshën e fjetur aty, edhe ju riktheva, në momenti që ju riktheva, mora dhe disa konsulta, se kisha për shembull edhe një personazh për shembull që unë kisha të diskutushem nëse do e fusja të ky libër apo jo, edhe duke u konsultuar edhe me historianin, Ardian Muaj, që edhe ai është nga Shkodra, edhe... E përshëndesim dhe e presim këtu në Startrend. Shpresojmë të vi sa më shpejt, se ka shumë do vini, edhe po, duke do u konsultuar. Vini së bashku. Shpresojmë. Edhe duke u konsultuar me Ardianin, vendosëm për shkakun që ta krahasisim pak librin edhe ta sjellim në formën më të mirë. Edhe shpresoj që ka ardhur në formën më të bukur edhe që të ketë shumë gjëra për të thënë në libër. Ku ishte momenti i parë që ti e nxore drejt për së drejti tek lexuesit. Ju the, ky është libri im i dytë, libri im më i ri. Bëra një lajmim pak para se të dalë gjithë tirazhi i librit. Bëra një lajmim në rrjetet sociale dhe a kishte një pjesëmarrje të konsiderueshme ose më saktë e prisje? Tek libri normalisht pata shumë vlerësime dhe kështu nga njerëz që normalisht kanë pritur edhe mund të presin ndoshta edhe punime tjera, por vetë bota e librit është pak shqetësuese në shoqërinë tonë, sepse të gjithë flasim për librat, të gjithë duam ose e shprehim dëshirën për të lexuar, por lexojmë shumë pak edhe i dedikojmë shumë pak kohë, qoftë edhe diskutimeve filozofike ose letrare. Dhe ky është një prej shqetësimeve për shembull që Që ka të rinë të prek sotu. Në mënyrë, e prek edhe mënyrë tangentale dhe libri. Po, pjesa për shembull e pjesëmarrësve të lexuesve, ishte konsiderueshme? Nuk ka shumë që ka dalë si libër, ka rreth 2 javë që e kemi nxjerrë komplimenti, komplet. Cilin mund të veçosh një ndër ta? Pak para se të vija për këtu, takova një të afërmin tim dhe ai është ka nxjerr modestisht edhe ai libër, por modestisht për atë, po që ka edhe vlera për gjithë lexuesit. Edhe tha, unë jam thjesht një lexues, kur po i thoja që e vlerësoj mendimin tënë sepse shkruan, tha, unë jam thjesht lexues edhe të komplimentoj, tha, sepse ke nxjerr vlerat e personazheve që janë aty, pavarësisht se unë mund të kem diskutu me ta ose kështu. Kënë zjerë edhe gjëra që janë bukra dhe ja vlejnë edhe shpresojnë që mos të ndalësh tu edhe. Normalisht nga njerës që janë lexues të mirë, se unë duat edhe vetes times, edhe pse kam zjerë dy libra, unë do doja ta përkufizoja veten më shumë si një lexues i mirë, se sa si një shkrimtar. A je autokritik? Jam, dhe një prej problematikave për shembull që kam pas tek libri ose vështirësive është edhe kjo pjesa që duke mos dashur t'i bëj shumë kritik librit tim edhe duke mos dashur ta zhvesh nga originaliteti fillestar, jam përpjekur që t'ja dorëzoj pjesën e redaktimit ose konsultat ose disa përgjegjësi edhe personave të tjerë. Edhe përsëri më desh që prapë të bëhem një farë formë redaktues i librit tim, sepse siç është edhe pyetja jote, jam relativisht kritik i madh i vetes edhe sado që përpiqem kur i rikthehem gjërave, kam të vështirë të lej në formën, krejt në formën fillestare. Pavarësisht se unë besoj shumë tek forma fillestare edhe jam përpjekur që mos ndryshoj shumë nga forma fillestare përveç stili që të pëlqen më shumë që të shkruash është ky i prozës apo ka dhe romane? E kam shprehur edhe po prap në të njëjtin emision tek ju dy vite më parë që me poezinë nuk është se kam pas marrëdhënie shumë të mirë. Po,
por e zbulova më vonë, pavarësisht se libri me poezi i takimet pamundshme që kam qenë këtu është libri i parë që e kam nxjerrë. Dhe kam proza të fjetura që do përpiqem të rregulloj, por tani e gjej veten edhe tek poezia edhe tek proza dhe gërmo tek vetja, sepse do gjesh edhe gjëra të tjera më të bukura, them. Ndoshta mund ta gjesh veten edhe tek romanet, ndoshta një libër tjetër jashtëm do jetë një roman, nuk e di. Shpresojmë. Cilat janë dëshira ashtu është që të vim edhe me roman, sepse është një formë, romani është një formë që ti mund të thuash shumë gjëra. Edhe në roman përveç se mesazheve që mund të përcjellësh edhe historinë, ka edhe elementet e tjera, artistike dhe letrare, që ti mund të pasurosh shumë letë. Por edhe këto letër këmbimet, epistolare, imaginare, që janë me personajet, kanë shumë elemente të këndshme artistike. Jam përpjekur që të bëj një libër, se unë gjithmonë, kur marrë një libër, e kam pas dëshirë gjithmonë që të kem mundësi të nëtvizohet diçka nga librat. Më ka ndodhë që nga shkrimtarë shumë të mdhej, ta lexoj një libër nga fillimi në fund dhe nuk mbaj mend të kem shënuar diçka me lap, se nuk sillnin ndoshta në libra të tjerë, në botime të tjera, në shkrime të tjera mund të kishin pas shumë pasuri letrare, po për shembull ka ndodhur që në X libër nuk kam gjetur asgjë për të shënuar. Te ky libër të 13-të jam përpjekur që të sjell gjëra që mund të mbahen edhe shënim me lapse ose diçka që njerëzit ta marrin, ta citojnë, ta përmendin. Do të sjell elemente të pasura letrare. Ky libër mendoj që e kam realizuar mbas të asaj që e kanë shprehur specialistët e fushës me ata që kam komunikuar. Ky libër mund të gjendet në çdo librari, besoj, edhe këtu në Shkodër. Duke qenë se sapo ka dalur, jam në fazën e shpërndarjes edhe gjetjes së bashkëpunëtorëve librarive më të mira. Këtu në Shkodër do ta gjeni, besoj që sot, se kam komunikuar, do t'a gjeni tek pedonalja, tek libreja pedonales. Pra, për të gjithë ju lexues që doni të shihni veprën e Vakës, është aty në pedonale. Planet për të ardhmen, do kemi sërish një libër të ri këtë periudhë kohë, apo do presim sërish edhe një vit e gjysëm që të kaloj? Shumë shpejt nuk besoj që do jetë, por dëshirë kam që të sjell. Sepse libri i parë për shembull që unë kam marrë me idenë që unë dua ta bëj libër është i fjetur. U bën disa vite që është i fjetur aty edhe për shkak edhe të volumit punës se është shumë shumë punë edhe shumë më voluminos, edhe më duhet që punoj shumë me të që ta sjell në formën më të bukur, domethënë. Ku të ndërthurë në bashkë edhe elementet artistike, edhe elementet historike, edhe faleminderit shumë që ndave me ne pak nga libri yt, pak nga ato sekretet se si e ke realizuar librin tënd, të përsërish me libra të tjerë, të flasim edhe më shumë për gjatë gjithë karrierës tënde. Faleminderit që erdhe në Start Trend sërish. Ju falenderoj shumë edhe ju për mikpritjen edhe për gjithmonë gatishmërinë ndaj shkrimtarëve të ri, talenteve të reja. Faleminderit dhe faleminderit të gjithë ju që na ndoqët deri këtë momentin në Star Trend.